Ένι θα τσούνι, θα τσούνι και έβε και πιάζε νέλα. Νίσε κομπέ φούτες πίσε. Μη επάκτε φούτε φσέσεν, φούτε φσέσεν πως. Φούτε φσέσεν πως. Ακε, μπράβο σε. Γίνει ψούλιο, την πόνη γιώνα τσού με με με. Του γράφτου, φούτε μη φσέσεν πως. Φούτε μη μινόν, ωραία. Φούτε μη. Ου, για με πούντε τι είναι. Φίτια μινόν, γίνει τη βάνη, φούτε μη φσέσεν πως. Φούτε μη, Ne mbrova e përshëndetje me zemrën e sotme çfarë thuk tuna gon? Channel. E çë bjerë vërtet. Osa po gjë. A vjen me mbrova? Me mbrova. Tin më me mbrova. Gentian me mbrova. Me mbrova. Me mbrova. Jeni? Jeni gati? Me mbrova mina. Me mbrova mi zbota. Okej. Vin më e gati për një test? Do të bëjmë një test sot, do të bëjmë një test tani. Vin mash infermieri duke sa e vin më, mfal. Vin më se bëjmë një test. Më fal, kush është infermieri? Vilma. Vilma? Kurse Amina është drejtoresha. E, ka që këtë batë kjo, bo, Vilma se i bëjmë një test. Një test. E di që është testi? Ta them pas pak. Do ta themi, Vilma, je përgatit? Je përgatitur? Me të gjitha vjeta, me të gjitha vjeta dhe do rri 4 vjetë pa gjithë punë. Kjo ndodhë vetëm në Shqipëri, vetëm në Shqipëri. 4 vjetë të ti? Se e të gjithë punë për njërë në një call center. Një sekund, me cilë partije? Jam antipartijake. Antipartijake. Ato që janë, që thonë jam antipartijake, janë gjithë me Partijë Socialiste. Frasin vajzat, të të këtë një i bugur. Oke, tridi, ndërkohë mund të fishkollesh, po. Flonca! Flonca! Bravo, mi vajzat, bravo. Sa, bëjka. A e ke 50 Shades of Grey? A të filmin me... në të kinema? Që në zëmë qmene? Ta kam thonjë a tre e... Jo, më bëri që di... Vitëm gratë mëjnë... Unë se pash, po ishte... Më thanë që ishte film... Titrat, regjizori... Edhe barote, nga fillimi dhe në fund... Ma di edhe ke titrat... U bë nga regjizori edhe titrat vetë... Një titrat... Unë që di gjithë po... Si i keni bo kalamajt diri të shimë... Problemi e shtu... Në fakt, du diskutua fo gjapa, nuk duat me ema të. Se francesët, migu im. A, kështë. O, zoti ma po bëj emision me një francesë. A, ui, sepse je akademik. 400 loje djathë është haqë do ditë. Nga që je akademik, të thëmë, prandaj. Poblë që vuan për... Nuk ka kulturë. Vetëm ne nuk vujmë. Se më nënë? Po na dole në shtegë. A, po na dole. Po na dole. Kemi si ke qenë mirë? Ne kemi vëshësi deli sa të dalin shtegë. Atere, mi dëruarë, sot nuk foli për dëja. Foli për dëja. Po pësëja? Jo, për dëja. Pas pësëja? Për dëja. Ka heshtur për dëja dhe pësëja? Jo, po. Halleluja. Jo, jo. Foli Petrit Vasili. Petrua? Petrit Vasili. E që tha? Ish ministrë shëndecis. Ish ministrë. Foli gjëre gjatë. Kupton se e thënë nga një opozitari Partisë Demokratike dhe jo vetëm, mund thëja që e ma se këshu flasin të opozitës. Jo, është një eksponent i rëndësishëm i kësaj qeverisje, një kompetent i fushës dhe di qartha. Foli kundër apo në drejtim të rrjedhës? Fishkolepak? Kjo është kundra, kjo është rrjedha. Pra, Petit Vasili është një salmon që po ecën kundër rrymës. Po, bravo. E kuptova. A, okej. Foli për testimin e mjekve dhe jo vetëm. E që tha? Është aprofesional? Është anti-shkencor? Sigurisht, po, sigurisht. Po që në kohë i boni me zemër 600 mjekë në Qipërinë në kohë. Oke, burë. Hajdi që a tha konkretisht. Ndike pak, ndike, ndike. Pytjet janë shumë, kanë shumë edhe një dosë të letë humori brënda, sepse janë pytjet që edhe ju mund t'i bënit, mund t'kterin për gjithet e tyre, sigurisht me shumë metaforë figurative, po jo me asë një kuptim profesional. Thënë gjithë kjo, në zgjidhe e vetë me besoj edhe në zgjidhe inteligente, po dhe gjakëtotët, dhe ti ishte një tërheqje me një hershme lidur me këtë qërështje, dhe një test palishëm, tërheqja nga i nuk është gjithjetër, vërse këthimin e normalitet, mjekët dhe infermierët të bëjnë për para dhe të mos detyrohen të këthejnë pas me testime aprofesionale dhe antishkencore. Fjallë me mëmë, fjallë me mëmë. Po, shqyqyro, shqyqyro. Jo, jo, nesa e ka thënë gjithmonë, më dhënë që është... Ama... Nuk është momenti, tha që unë mund të ngrejtë sa deputet për ta kundërshtuar në parlament, për që... Edhe qeveria e vuri dorën zemër, tha të kursejnë të gjithë infermieret meshkuj nga 62 e siper. Po pëse? Sikur po i pushkaton Gjermani. 62 vjeqë e siper, infermieret le dalin këtë. Se edhe 3 vjetë dalin pension këto gjyna. Pra ndaj, budur. Po që keni këto, bre. Tesin e fakt është i gjatë. Ama e hapa 4 faqe, mërë. Për që e 4 faqe, po që a shkrimi këshu. Ja kishte kalu edhe gazetës që publikon këto shpronësimet e pronarve. 4 faqe. Une, asur, në përtym ka pa ja 2 momente. Në gjitha më dimo pak lutem, ndinjë pak me vëmëndje. Ja, përshumë, një nga pyetet, pika 52 është pyetja. Po. Infermieri hynë në dhomë... Zëre sigurën jam infermieri. Po. Jo, përshë mos a zhe infermieri, ta zhe shtirë, në mështë këshu pacientin. Po, apo e ledzonti, ti e testa gji, unë jam infermieri. Oke, mirë.
Infermieri hyn në dhomën e pacientes. Ti e pacientja. Pacientes, po, pacientes. Dhe e pyet se atë, se si ndihet këtë mëngjes. Pacientja, i them unë, ta lexoj unë tashi. Nuk e di, jam pak nervozë sot. Cila do të ishte përgjigja më e mirë e infermieres? Infermieria jam unë. Infermiere, hë? Unë jam infermieri, pra ti e pacientja. Kështu. Infermieres, jo infermierit. Pacientja, je ti se më gjmënde. Po ti je infermieria, e kuptoj. Ja, unë, mirë, okej, të dyja gota ne. Jemi dy gra. Qyqa me gra. Po si ke glidi sot, mirë si ke gjemë me shnet mi, falim dhejt. Ka shpia që që gjithë mirë mirë. Ato kalamoja të burë mishë që falim dhejt. Po në thanë ropën të liftoti më. Liftoti më. Hapin të lapën të, okej. Pyetja, pse ndihe shumë nervozë mi? Aha. Një budalake. Sigurisht që duke një nervozë. Nese këto gabimet ortografike, a donit ju vërgoj kur rizim? Po si, o mi të keqe nona, po. A, shumë bravo. Gjofse ti e nga ato infermire në për filma porno, ma vërgoj kur rizim. Dhe e tjetra, jo baroj, qëfar donit të më thoni me fjallën nervozë, që është ti? Që i kanë këmë, unë sa herë që jam shtruar, gjithmon i fermira më ka thënë këshu, mos qa p***. Që më thoshtë gjithmon? Po mirë, që i kemi dy gra, po që loj anasasjeta. Dy burra. Kurti, no. Të të fërkoj kurizi. Ty ishë në dhotë, ty ishë në dhotë. Ja thot i fermiri burri të fërkoj kurizi, po vetëm dhëmbalat i ngellim, tu ka hapsirë bosh. Pasi ku që loj i qunë i risi puna tate, pacient? Po, me një gocë të re. Si puna ime. A ty fillon... A do me ta fërku kurrizi, thë mund. Të ta fërkoj kurrizi dhe vazhdojnë 50 Shades of Grey. Unë tata e dytë, i lirë ritorno. Kale, ke moment i tjetë, që ka dhe i piti piti në testi. Kjo poshtu. Kjo poshtu, po. Kur prek trupin e pacientit, a më të shakje... Shpun ka infermierja me prek trupin e pacientit. Prej minot, a marrëse për qmine, më të dajtje. Kur prek trupin e pacientit për të ndje nëzetsin, infermieri duhet të përdorë cilën pjesë të dorës? Majet e gishtave, molëzat e gishtave, apo kurrizin e dorës? Me cilin... Të lutëm. Cilin organ të kjetë më të ndjeshëm. Buzët pra janë buzët, apo jo? Jam bështet buzët. A vajza me buzët, ma të temperatura. Po sigurisht. Edhe e di në ku... Të meri infermierë dhe të dhe buzët në balë. Ja, një sekundë. Ti e di që fëmijëve të vogël u futë termometri... Po. Në ku? Po. Rektus, apo jo? Po. Qyquet? Sepse e është pjesë me mirë. Pra, buzët duhet... Po. Dhe kë... Ku vendosë të termometri? E di shprejnë... Kusht të putë në balë, të putë trimërin. Kusht të putë në sy, të putë bukurin. Kusht të putë në buzë, të putë dashurin. Kusht të putë të vëndi termometrit? Oke, nëse kalem ke një pjesë tjetër e tesit. Më të gjithë pak, me mëndje. 54, thot. Mënyra me mirë për të siguruar mbështetje emocionale një pacienti që është i nxehur, i mërzitur, që si puna ime, është dy pika. Ta mbrosh pacientin nga të qenit i mbi dëgjuar. Ta mbrosh pacientin i mbi dëgjuar. Duke e intervistuar në... Privatësi. B. Ullu në një pozicion relaxi në nivelin e syve të pacientit dhe bisedon me të. Fare. Lejo pacientit që të shprej shqecimit e ti. Ashtu është me të keqen. Observo pacientit për shenja stresi dhe anti. Po, digjo, nga këtë test unë pash, fërkoje, merën privatësi, ullu në pozicion relaxi, mos e bëjtë ndjeti në mversuar, dhe fatë, në fillon më apit. Po, pra ndaj i pas kanë hequr infermierët nga 62 vjeqe si përse. Se nuk e bëjnë do të këtë punë. Po nuk e bëjnë do të... Nuk u ma do të kurrisi. Pra ndaj, po të them që pas kësi tesi, do shofësh tre qarek, kam shumë respekt, po në për spitalin... Gratë ndame nga burrat. Shtatë zani pa dëshirushme. Burra me dashnore pa identifikume. Spitali transformohet maternitet. Dritat e neonit bëhen dritat të kuqe dhe aty aksion. Aksion, ka motor. Më pëlqen. Çak. Më pëlqen Gjori Lindja. Jo pa qëllim, i nderuari Vasili tha. Po nuk bën, nuk bën. Po bën këto bën në promotele, jo në për. Okej, bukur. Taj sop, do të themi vetëm pas pak me një tjetër histori sa për të qeshur
dhe për të qarë. Është vajza, që nga komedia zezë? Po, e dini ju formulën e pagëzimit, atë të lutjes, atë yn që jenë në qelu, që ndërrof të emrytë të tjerë, po, që e thot prifti. E di kjo se kjo shë e intronë qdo di dhe nga shpia. Dhe nga shpia dhe i bekon banurë. I shkoj poshtë, o, sa një kodë, e tu si a Benedetto. Ako Benedetta, bugur. I sëria është kjo, në qytetin e Poradecit, prifti, ku? Ka raur njerin e ka për... Jo! Pa i ka hyrë për të themu të ty, e bape, bape, prifti. Prifti? Se nuk jam më priftin nga ta që, po i gjujte një faqe këtë faqe tjetër. Ky, po i gjujte një faqe këtë të thytë të kanë mes të tegjën e roka. Themi edhe pas pak! Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.